Përshëndetje. Kur stresi zgjat për një kohë të gjatë, sigurisht, ai fillon dhe trupin ton fillon ta rrëzoj, ta rënoj dhe ai fillon të shëmbet. Kërkush nuk është i vetëdijshëm se ky mbistimulim i madh i stresit në trupin ton sjell dhe ndryshime ose jep shenja të cilat janë të padukshme dhe të pakuptueshme në trupin ton. Por cilat janë ato? Probleme me tretje. Stomaku ym fillon dhe të rëndohet, kemi nauze, kemi gromësima, urth, diare ose kapslëk. Stresi shpesh ndikon në tretje duke reduktuar prodhimin e acideve të stomakut dhe duke ndryshuar shpejtësin me të cilin ushqimi lëviz në trupin tuaj. Gjithashtu, stresi mund të krijoj tension të madh në muskuj, po ashtu edhe në pjesën e stomakut dhe në zonën gastrointestinale dhe ne ndjejmë që jemi të sëmur. Pavarësisht se stresi nuk sjell ulçera, sepse është faktor i diçka tjetër, por përsëri ai ndikon që të nisë sëmundja e ulçerës në stomak. Ndryshimet në oreks. Hormoni i stresit, kortizoli, është i lidhur me dëshirat për sheqer ose yndyr, të cilat mund të çojnë në një gryksi, në një oreks të papar. Gjithashtu, cilësia e gjumit shpesh ulet kur jemi të stresuar dhe gjumi bëhet i pamjaftueshëm dhe shkakton rritje të nivelit të grelinës, hormonit që rrit oreksin, ndërsa nivelet e leptinës, hormoni i lidhur me ndjenjën e ngopjes, ulet. Dhe si rezultat, shumë njerëz humbasin oreksin e tyre në saj të stresit që kanë. Shtimi në pesh. Përveç gryksisë që ndjenjë njerëzit që janë në stres për të ngrënë më shumë, kortizoli shkakton ruajtjen e yndyrës së trupit dhe rritjen e madhësisë së qelizave yndyrore. Nivelet e ngritura të kortizolit rrisin sasin e dhjamit në bark. Dhimbjet e kokës. Hormonet e stresit, kortizoli dhe adrenalina, shkaktojnë ndryshime vaskulare që mund të rezultojnë në dhimbje koke ose migren, qoftë gjatë periudës së stresit ose periudës që e pason. Me fjalë të tjera, ne mund të kemi dhimbje koke edhe gjatë një takimi në një kongres apo në një takim biznesi, ose mund të kemi dhimbje koke edhe vetëm në fundjavë. Dhimbje dhe muskuj të shtrënguar. Stresi na bën që muskuj tan të rrinë të shtrënguar njëri me tjetrin, sepse janë në një gjendje alarmi. Pra, jemi në gatishmëri. Është e natyrshme të kemi dhimbje të qafës, të shpinës dhe të pjesëve të tjera të muskujve të trupit. Energji e reduktuar, lodhje, këputje. Ne mund ta lidhim shpesh ndjenjën e stresit dhe me ankthin ose ndjenjat e urgjencës, një stuhi mendimesh dhe lëvizjesh nervore si dridhja në duar ose kthim pa pushim dhe është e vërtet që mund të ndodhë ndonjë ose të gjitha këto simptoma që thash. Megjithatë, ndjenja e raskapitjes është gjithashtu një simptom e zakonshme e stresit afatgjat. Kur trupi ynë pëson stres, atëre ai punon më intensivisht. Dhimbje gjoksi dhe rrahje të shpeshta të zemrës. Sigurisht, stresi bën që të kemi rrahje më të shpeshta të zemrës dhe të kemi tension të përgjithshëm të trupit dhe të kemi dhimbje në krahror, gjë që nga njëherë ngatrohet dhe me dhimbjet e zemrës. Ndryshime në frymarrje. Kur jemi të stresuar, frymarrja jon bëhet më e cekët dhe më e shpejtë, pra kemi hiperoksigjenim. Ky reagim i ndihmon mushkërit tona të marrin më shumë oksigjen dhe ta shpërndajnë atë shpejt në të gjithë trupin. Ky oksigjen shtesë ndihmon trupin tonë që të përgatitet tamam sikur të jetë në një luftë ose në një arratisje kur situata është kërcënuese. Megjithatë,
ky super oksigenim mund të na bëj të ndihemi sikur nuk po marrim oksigenin e mjaftueshëm. Kështu na duket sikur nuk po marrim frym. Pra, kjo lloj frymëmarrje, pra, ky oksigen i futur me forcë në trupin ton na bën pastaj të kemi edhe marrje mendsh, edhe ndjenjë të fikti dhe këputje të gjithë trupit. Pa gjumësi ose përgjumje gjatë ditës. Natyrisht, kur jemi të stresuar, nuk mund të bëjmë një gjumë të rehatshëm dhe atë e bëjmë të shqetësuar, sepse hormonet e stresit qarkullojnë në gjakun tonë. Si rezultat, ne mund të kalojmë shumë kohë në shtratë duke menduar se jemi duke fjetur, por në fakt, gjumi ynë është i pamjaftueshëm ose është një cilësie të dobët, por trupi ynë kërkon gjumë dhe gjatë ditës ne na hapet goja duke kërkuar vazhdimisht që të flem gjumë sepse nuk e bëm gjumin e dur gjatë natës. Ftoje dhe infeksionet shpeshta. Ne dëgjojmë shprejen nga pikëllimi shumët do të sëmuresh, më dëgjo mua. Kjo ka një bazë të vërtet. Stresja fatgjatë dëmton sistemin ton imunitar kështu që ne jemi më të prirur ndaj ftohjes, gripit dhe sëmundjeve të tjera. Prandaj, ne do të na duhet më shumë kohë për të shëruar nga infeksionet dhe sëmundjet e tjera. Nivele të larta të sheqerit në gjak. Kur jemi të stresuar, mëlçia jon sekreton më shumë glukozë dhe ka më shumë mundësi, jo gjithmonë sigurisht, që të krijohet dhe diabeti i tipit 2 në trupin tonë. Reduktimi i dëshirës erotike. Nivelet e larta të kortizolit bëjnë të mundur që të ulet në minimum aftësia riprodhuese. Tek meshkujt, stresi kronik mund të zvogëlojë prodhimin e testosteronit dhe spermës dhe të shkaktojë impotencë. Tek femrat, stresi mund të shkaktojë parregullsi menstruale, të shoqëruara këto me dhimbje të forta dhe uljen ose minimizimin fare të dëshirës seksuale. Rënja e flokëve. Tumbasësh rreth 100 qime në ditë nga flokët është gjë normale. Por kur kemi stres, inflamacioni rritet në të gjithë sipërfaqen e trupit dhe kështu kemi dhe rënje më të shumta të flokëve tanë. Rritja e akneve. Hormonet e stresit rrisin sasin e androgenit, të një tjetër hormoni i cili bëhet shkaktar për shfaqjen e akneve në trupin e njerëzve. Irritimi i lëkurës. Kur ne kemi një stres kronik, është e natyrshme që të fillojnë dhe disa sëmundje të lëkurës, si që është dermatiti, ekzema dhe psoriaza. Megjithse ne ndryshojmë me atë që konsiderojmë stresuese, është e rëndësishme të vendosim kufi tan personal për stresin. Diçka që mund i shkaktoj dikujt stres, nuk na shkakton ne. Dhe kundërta, diçka që na shkakton ne stres, nuk i shkakton dikujt tjetër. Gjithashtu, simptomat e stresit mund të jenë të ndryshme nga një person tek tjetri. Prandaj është gjithmonë e këshillueshme që ju të këshilloheni me një mjek dhe të mos dilni vetë dhe të jepni mendim se çfarë keni dhe çfarë nuk keni duke u konsultuar në Google. Jo të gjitha që shkruhen aty janë shkencore. Së fundmi, pavarësisht se jeni duke kaluar një periudhë stresi, është mirë që të rini dhe të vështroni trupin tuaj. Një seancë meditimi do të bënte shumë mirë që ju të kuptoni se ku keni problemet tuaja. Për fat, në Shqipëri, kudo mund të gjeni psikolog, tani ka dalë dhe coaching që mund t'ju ndihmojnë, dhe përpatur probleme fare, neurotike, apo psikike, të cilët mund t'ju ndihmojnë për të gjetur dhe ka përcyer problemin e stresit
në mënyrë shumë, shumë të shpejt dhe shumë efikase. Është shumë e zakonshme që ne, pavarësisht nga shenjat që na jep trupi ynë, ne të vazhdojmë jetën sikur nuk ka ndodhur asgjë, duke ignoruar fakte të rëndësishme që tregojnë se jemi të ngarkuar emocionalisht. Megjithatë, heqja e baterisë nga një alarm zjarri nuk e shuan zjarrin. Simptomat që shfaqen në trupin tuaj janë një shenjë alarmi që ju duhet të ndryshoni mënyrën se si jetoni dhe si ushqeheni. Këto t'i kemi parasysh se trupi lajmëron dhe i bie këmbanës së tij. Miq, këto doja të thosha në këtë video. Unë ju falenderoj si gjithmonë për minuta që argjoni për të parë videot e mia, por për të marrë videot e reja, unë ju lutem që të bëni subscribe për të marrë në kohën reale sa pa ato i den në YouTube. Miq, miru takofshim në videon tjetër.